Shkurtën ngrushtin në stadiumin Gjerman, tifozët e Stuttgartit largojnë me shkel me raperin shqiptar. Një ngjarje as pak e hijshme ka ndodhur në ndeshjen e dieshme midis Stuttgartit dhe Kölnit, të vlefshme për kupën e Gjermanisë. Një sherr masiv ka ndodhur në stadium përpara fillimit të këtij takimi, ku protagonist duket se ka qenë pikërisht një shqiptar dhe është bërë me dije dhe shkaku i luftimit. Bëhet fjalë pikërisht për reperin shqiptar Dardan Muskolaj, i cili është nisur të përplaset me grupin Ultras. Muzikanti shqiptar ka filmuar tifozët e grupit gjerman me celularin e tij, por ky veprim nuk është pritur mirë nga disa prej Ultrasve, të cilët i kanë kërkuar që ta largojë më njëherë telefonin. Duket se Dardani ka refuzuar, çka ka sjellë edhe konfrontimin fizik. Tifozët e Stuttgartit janë sulur reperit shqiptar dhe shoqëruesve të tij, duke nxjerrë me shkelje më grushtë ajë stadiumit. Përplasja duket se ka qenë tepër e ashpër, teksa edhe bodyguardët e Dardanit duket se kanë qelluar mbi tifozët, duke sjellë edhe eskalimin e situatës. Kujtojmë se ultrasit e Stuttgartit janë ndër tifozët më pasionant në Gjermani, dhe duket se edhe reperve të tjerë shpeshherë nuk u kanë munguar incidentet, ku kujtojmë se vetëm disa kohë më parë ishte edhe reperi tjetër Azet, i cili u përfshi në një sherr masiv me disa gjerman. Vitet e fundit duket një dominim tepër i madh i reperëve shqiptarë në tregun gjerman dhe atë europian. Rapit, çka ka sjell shpesh herë edhe pak kënaqësi nga ekstremistët djathtë.